Edhe në një videokonferencë si kjo, ndryshimi në ton mes dy anëve të Atlantikut është I prekshëm. Presidenca e Joe Bidenit ka sjellë një ndryshim rrënjësor brenda aleancës dhe Evropa e ka mirëpritur ngrohtë këtë transformim, thot analistja Leslie Vinjamuri. He wants to work in concert with America's allies and partners. Ai dëshiron të punojë në bashkëpunim me aleatët dhe partnerët e Amerikës, sidomos me ata në Evropë. Prandaj mendoj se kjo ka qenë me rëndësi absolutisht të madhe. Po ashtu fakti që Zoti Biden u tregua kaq I shpejt për ta sjellë Amerikën përsëri në institucionet kyçe shumë palçe, për ta angazhuar Amerikën në çështjet e klimës dhe të shëndetit. Shtetet e Bashkuara janë ribashkuar me Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe Marrëveshjen e Parisit për Klimën. Sekretari I shtetit I Zotit Biden ka vizituar dy herë Brukselin, duke nënvizuar mbështetjen për NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Washingtoni është bashkuar gjithashtu bisedimeve që synojnë ringjalljen e marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 për Iranin, që Evropa e sheh si triumf të diplomacisë së saj. Ish administrata Trump u tërhoq nga marrëveshja, të cilën e shihte si mjaft defektoze. Presidenti Biden gjithashtu ka një qasje të re ndaj rivalëve të Amerikës, duke etiketuar homologun e tij rus Vladimir Putin si vrasës dhe duke I vënë dy herë sanksione Moskës. Sanksionet e reja ishin disi më serioze se sa ato të vëna nga Donald Trumpi gjatë 4 viteve të mëparshme. Rusia u irritua dhe qeveria ruse nuk po kuptonte se çfarë po ndodhte. Ndërkohë Rusia ka dërguar mbi 100.000 trupa në kufirin me Ukrainën, gjë që u pa gjërësisht si një provë për presidentin Biden. Ai e di se në mënyrë të pashmangshme, Rusia, por edhe Kina dhe të tjerët, do ta vënë në provë një president të ri me një krizë ose një konfrontim që nuk ishte parashikuar në fillim të presidencës. Dhe mendoj se presidenti Biden vendosi të dalë për para kësaj dhe të lëvizë në tabelën e shaut para se ta bënin fuqit e tjera. A ju dërgoj atyre një mesar se vëndi ka një udhejqe të re. Në Moskë, rusët që folën me zërin Amerikës thanë se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara janë keqësuar nën presidentin Biden. Nuk më pëlqen ai, sepse më duket mjaft agresiv ndaj Rusisë, thot Yuri. Di që ai nuk është shumë pozitiv për Rusinë, kjo është e vetmja që di, thot Natasha. Sa I përket Kinës, administrata Biden ka akuzuar Pekinin për akte gjenocidi kundër popullatës ujgure në provincën e Xinjiangut. Kina I mohon akuzat. Këtë javë, presidenti I Shteteve të Bashkuara njohë si gjenocid vrasjen nga Turqia të rreth 1 milion armenve gjatë luftës së parë botërore. Këto janë vendime me pasoja për të ardhmen. Nuk do të jetë lehtë as marrëdhënia me Turqinë, as ajo me Kinën. Pra për të ndjekur një lloj bashkëpunimi që është jashtëzakonisht e rëndësishëm, jo vetëm për botën, por edhe për vetë administratën Biden. Pra çështja është e komplikuar dhe ne të gjithë do të presim të shohim se ku do të bëhen kompromiset, thot analistja Vinjamuri. Analistët thonë se tani për tani presidenti Biden është ende duke shijuar një muaj mjalti politik me aleatët evropianë.